Rradhë të gjata automjetesh janë shënuar në këtë fundjavë në pikën e kalimit të Moriçanit në kufirin e Shqipërisë me Malin e Zi. Ashtu si zakonisht, gjatë sezoneve turistike, fluksi i lartë i kalimeve përmes kësaj pike është si pasojë e hyrje daljeve të turistëve vendas dhe tuaj, si dhe kthimit për pushimit të emigrantëve në vendet e tyre në Shqipëri dhe Kosovë. Autoritetet shqiptare të kufirit thonë se krahasuar me vitet e mëparshme, fluksi i kalimeve po përballohet më me lehtësi, kjo për shkak të masave të marra. Me nisjen e sezonit turistik, vjetër një shtimi kalimeve në pikën e kalimit kufitar të Moriçanit. Edhe këtë fundjavë shënohet një rritje e fluksit të automjeteve, por autoritetet e kufirit thonë se po punohet me kapacitet të plot dhe nuk ka pasur asnjë problematik. Nga Tetova, po vim. Do kalonin pushimet Malzi? Malzi, ka Ulqini. Si u shkoi rruga? Mirë, ama shtrenjtë shumë. Shtrenjtë. Policia na ndalin shumë. Na kanë dënu për tepër. Keni ku që pëjtë në këtë në bërë? Ja, ka 10 minuta. Dhe Gjakova, Kosova. Po shkoni pushime në Madzi? Në qenë, po. Keni ku që pëjtë në këtë? Sa më rrimë? We are from to French and we make Europe tour. Ne jemi nga Franca dhe po bëjmë një tur në Europë. Po shkojmë në Malë të Zi, pastaj në Kroaci. Do të bëjmë turin në gjithë Europën. Ne qëndruam 2 ditë në Shqipëri, në Tiranë dhe në plazh. Është shumë bukur këtu, njerëzit janë shumë të mirë. Ne jemi për herë të parë këtu dhe kam një përshtypje shumë të mirë për Shqipërinë. It's beautiful, we have a sun. Sipas të dhënave zyrtare, vetëm gjatë 2 ditëve të fundit, përmes pikës kufitare të Moriçanit, kanë kaluar nga Shqipëria në Malë të Zi 1700 mjete me rreth 6000 shtetas shqiptar dhe tuaj, ndërkohë që kanë hyrë në territorin shqiptar 1400 mjete me 4000 shtetas.